Hola, mëngjesi, si ju kam? Unë jam këtu në Milano dhe sa më ka ardhur, më kanë ardhur disa gjëra shumë të bukura, por një nga këto është kjo boxing nga Mesauda, është një brand milaneze që është në treg nga 20 vite dhe janë produkte make-upi të mrekullueshme. Janë shumë shumë të mira, unë i kam testuar dhe kjo box që vjen kështu, super lussuoso, luksuoze, ka një palet me ngjyra fantastike që sfumohen shumë shumë mirë. Janë ngjyrat e tokës, por edhe disa ngjyra për pranverën. Besoj që është një palet fantastike edhe për bjondët, por edhe për brunët. Ka tonalitete mat, ngjyrë toke, por ka edhe disa me shkëlqim perfekt për një event, për një mbrëmje ku kemi nevojë për më shumë dritë. Vjen bashk me këtë eyeliner ngjyrë kaf dhe ka.